shteti shqiptar duhet t'i paguajë një kompanie private një shumë prej 44 milion eurosh pas vendimit të gjykatës së arbitrazhit. Ky vendim ka shkaktuar përplasje politike. Ministria e Infrastrukturës ka fajsuar për këtë vendim Partinë Demokratike që ka lidhur kontratën në 2012 pas studim fizibiliteti, si dhe drejtuesit e LSI-s që në atë kohë drejtonin Ministrinë dhe Autoritetin Rrugor Shqiptar. Në sqarimin e bërë publik, Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës thekson se pretendimet nga kontraktori grek janë ngritur në dhjetor të 2015-s për kosto shtesë të shkaktuara gjatë punimeve në segment. Po ashtu si pas Ministrisë e Infrastrukturës, në 2017 u bën amendime në kontratë me kontraktorin Kopri Aktor, që lejonin zhvillimin e gjykimeve me anë të një bordi të posaçëm, por drejtori njësisë së projektit Tiranë Elbasan dhe drejtuesi ARSH-s në atë kohë Dashamir Gjika nuk ndërmori asnjë hap për mbrojtjen e interesave të shtetit në këto dy procese dhe nuk përfshiu as avokaturën e shtetit. Më pas, në dhjetor të 2017-s, auditet e realizuara nga Ministria e Energjisë dhe Ministria e Financave shpallën jo të ligjshme dhe në tej kalim të kompetencave amendime të kontratave të realizuara nga ARSH, duke kallësuar edhe drejtuesit e lartë të këtij institucioni. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i ish-ministrit të infrastrukturës së LSI-s në atë kohë, Edmond Hagjinasto. Ai ka publikuar letrën që i ka drejtuar kryeministrit Edi Rama në vitin 2016, ku mes të tjerash e vënë në dieni për problematikat me firmën greke për këtë autostradë, ndërsa fajson Arben Ahmeta, i cili në atë kohë ishte ministër i financave dhe miratonte buxhetin për rrugët dhe rimbursimin e TVSH-s. Në letër, Hagjinasto thekson se gjyqi me qeverinë shqiptare ka nisur në 2019, në 2 vite pasi LSI ishte larguar nga pushteti. Po ashtu, Selia Blu ka reaguar përsëri në lidhje me vendimin e arbitrazhit, i cili gjobit Shqipërinë me 44 milion euro. Albana Vokshi ka kërkuar SPAK që të nisë hetimet. Autostrada Tiranë-Elbasan është një ndër modele se si veprat më të mëdha publike në Shqipëri janë përdorur nga qeveria e Diramës për të futur në xhepat e pushtetarëve miliona euro përmes nën kontraktorëve të diktuar nga qeveria. Trafikanti i drogës, Edmond Bego, është prova më e qartë dhe pakundërshtueshme. Ndërtimi i 32 kilometrave të rrugës Tiranë-Elbasan zgjatëm pothuajse një dekadë dhe përfunduan vetëm vitin e kaluar. Buxheti të shtetit kjo rrugë ka kushtuar mbi 400 milion dollar për shkak të ndryshimit të shpesh të projektit që erdhën si pasojë rrëshqitjeve të dheut.